Efektet e luftës Rusi-Ukrainë ishin edhe në fokusin e takimit që kreu I Bankës së Shqipërisë Genti Seko pati me përfaqësuesin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, zonjën Jan Sam. Për guvernatorin e Bankës Qendrore, efektet e konfliktit në lindje do të jenë prezent në tregun ton me çmime të larta për produktet e importit, si edhe për lëndët e para. Në këtë kushte, inflacioni do të vijë të jetë I lartë, ndërsa presioni mbetet në rritje edhe për kursin e këmbimit. Ndonse ekspozimi ekonomist ton ndaj dy vendeve në luftë është I ulët, përfaqësuesi e FMN-s tha se situata e konfliktit është komplekse. Nëse kjo krizë mbetet në dimensionet aktuale, sipas saj ndikimi në ekonomi mund të jetë I përballueshëm. SEJKO dhe FMN nënvizuan se sanksionet e vendosura ndaj Rusisë rrisin më tej pasigurinë në tregje, të cilat ditët e fundit janë karakterizuar nga ndryshime të shpeshta dhe në rritje. SEJKO tha se banka po monitoron situatën dhe presionet e rreziqeve për të riparë politikën monetare drejt një normalizimi.